19 familje në bashkinë e Korçës do të përfitojnë grantin e menjëhershëm nga shteti, duke lehtësuar kështu blerjen e banesave me kosto të ulët. Gjatë vitit të kaluar për të përfituar nga ky grant, janë kryer 24 aplikime, nga të cilat 19 janë shpallur fituese, duke e përfituar si grant të menjëhershëm 10% të kostos së apartamentit dhe në disa raste 20% të kësaj kostoje. Vendimi është marrë ditën e sotme në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, ku janë sqaruar edhe kategoritë përfituese të këtij granti. Granti menjëhershëm është një instrument financiar i cili lehtëson blerjen e banesave me kosto të ulët për disa familje me këto kategori. Ata që kanë në gjirin e tyre familjar një person me aftësi të kufizuar, një individ me statusin e jetimit që në momentin e aplikimit nuk ka mbushur moshën 30 vjet, kryetari i vetëm kur ka në ngarkim fëmijë nën moshën 18 vjeç, familje të komunitetit rom dhe egjiptian, familjet më falni të punonjësve të policisë së rënë në detyrë, fëmijët në përkujdesje të Republikës si pas ligjit në fuqi. Granti me njërshëm akordohet nga bugjeti shtetit në përmjet Ministrisë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Po në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak të Korçës janë miratuar edhe dy familje që përfitojnë subvencionimin e qiras, si dhe katër familje që përfitojnë nga subvencionimi interesave të kredisë.